Dhe ja kur i kthehem në studio për të vazhduar me diçka tjetër. Para pra kështë e patë edhe shpicën WhatsApp që do të thotë që Visari është rrëve. Mirë po para se të dalim me këngëtarin Visari Gjepi dhe bisedën me të njerë do të kalim dhe të ndjekim videoprojektin e ti më të ri, si Lule Pranvere. E ti si lule në bache të kam unë e ty mpoj mos më letë lute mua vet pa dashurin e sja mos më në bache, si lule në bache, o më jeti. Si lule, o më laka, kur të shohesh për të doqa. Sa të du, sa të du, më e mira je për mu. Sa të du, sa të du, jetë s'ka me t'haru. Sa të du, sa të du, më e mira je për mu. Sa të du, sa të du, kur për jetë s'ka me t'haru. Të bukur të këngës si Lule Pranvere, ja rikthyem në studio, jemi së bashku me Visari Gjepi. Visar, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, ju falenderoj dhe ju uroj për emisionin. Faleminderit shumë. Falenderojmë dhe ne ty që na solle tingull shumë të bukur dhe atmosferë pranvere dhe tamam edhe pse jemi në Brendi, tamam kjo kënga na ka dhënë atë atmosferën e duhur. Po do thotë se qëllimi është arrit. Ideja ka qenë që thotë se kënga le të jetë, do thotë të jetë verore, edhe videoklipi ashtu të regjistrohet, do thotë mos të ketë ngarkesa të mëdha në skenë, do thotë thjesht publiku të ta shijon, do thotë ta shijon plazhin, ta shijon natyrën, këngën dhe kështu me radhë. Okej, realisht përmendëm pak më herët ndërkohë që po bisedonim para transmetimit, para kyçes pas këngës, që kënga është përpunuar më herët. Gjithsesi, është realizuar më herët dhe tani vjen si përpunim.
Si kjo këngë ka qenë një duet në vitin 1994, ku për herë të parë kam regjistru, ka qenë një duet së bashku me Violca, Violca Saliu, dhe ka qenë një hit i madh që atë vit. Dhe kështu me kalimin e kohës, po ashtu edhe nga ekipi, më bën me dije se kënga prap nuk e di kush e ka publikuar prap në YouTube, do të thotë dikush nga adhuruesit e muzikës sime. Dhe thjesht kërkesat e mëdha po ashtu edhe nga fansat dhe vendosëm do të thotë me ekipin që ta bëjmë një remake, do të thotë ta kthejmë prap këngën, po ta kthejmë në këtë kohë, meqense është një kohë vere, një kohë që besoj që të gjithë do ta shijojnë, do ta ndëgjojnë, meqense edhe kënga është ritmike, është këngë verore. Dhe vendosëm që ta regjistrojmë, do të thotë edhe me një aranzhim krejt të ri, do të thotë në studion e Kristo Pashës që bëri thjesht, do të thotë nga kënga të cilën ne kemi realizuar në vitin 94 dhe kjo sot dallon shumë nga ngjyra, do të thotë edhe nga ritmi të cilën ai ka vendosur dhe ka Tani më thuaj, ishte më vështirë ta realizosh që nga fillimi ose ta rirealizosh edhe një herë? Dy variantet e kanë atë, do të thotë, e kanë si themat vlerën e. Unë kam shijuar edhe atëherë atë këngë, po e kam shijuar kur kam qenë 15-16 vite dhe e kam shijuar po ashtu kjo këngë si them madhat hovin e madh, do të thotë, kyçesime në muzikë. Dhe, po, si të them, në atë kohë ka qenë krejtësisht një përjetim krejtësisht tjetër, me qenë kam qenë shumë i ri dhe hera parë, do të thotë, edhe ndër më të rritë në atë kohë. Dhe ajo më bëri pak a shumë, do të thotë, që të vazhdoj, do të thotë, edhe me këngë tjera, të cilët pas kësaj, veç, pasaj pësuan, jo festivalin 95, do të thotë, e nota festi, e kështu me radhë. Kështu që kjo tani që e bëm, do thotë, ka qenë thjesht një kthim i kësaj këngë, meqense kishte kërkesa që të kthehet. Dhe thjesht një kënaqësi edhe për vetë publikun që edhe një herë ta shijon në një farë mënyrë pak më tjetër. Si u ndjeve ti? Si u ndjeve ti? Në krahasim me atëherë, dikur dhe sot. 22 vite. 22 vite, shive, thoj shpirti nuk plakët. Djenja është e njëjtë, përjetimi është e njëjtë thjesht, po, si të them, në atë kohë do të thotë, me qesë edhe kënga ka qenë një duet, do të thotë ka qenë me Vjollcën, dhe pjesën që unë tani realizoj këtu vetëm ka qenë një pjesë ku ka interpretuar Vjollca. Dhe themate, në atë kohë kanë qenë, do të thotë, krejtësisht tjera kushte dhe tjera rrethana, sot është krejtësisht tjetër, kemi mediume, mjaftueshme dhe kemi mënyra shumë më të përsosura, më sofistikuara që të edhe videoklipi po edhe kënga të del ashtu siç e kemi menduar atëherë. Po përpara 22 viteve, faktikisht në vitin 1994, është komponuar dhe teksti nga kush është? Shive, kjo është një këngë popullore. Po. Do të thotë këtë këngë për herë të parë ka pru, do të thotë në atë kohë, diku 92 apo 91, nuk e di tash, mos merr me kohë, ka qenë Adnan Daci. Kështu që me ekipin e atëhershëm që edhe sot i kam, do të thotë i njëjti ekip. Me qenë se kënga aq shumë më la, si të them, do të thotë përshtypje dhe ishte pak e veçantë nga gjitha, vendosëm që ta punojmë, që ta përpunojmë. Dhe e përpunojmë në stilin tim, që thotë se e banëm një duet. Dhe ndryshoj kënga, do të thotë nëse dëgjohet ajo variant me këngën e 94-s të cilit e bëra, ajo ndryshon absolutisht. Me qenë se ju dha kjo një ritëm atëherë pak si funky, do të thotë nuk u dha shumë orient, nuk u fut shumë elemente, do të thotë popullore. Po, e arriti, si të them, e arriti atë nivelin e ndëgjueshmërisë dhe kërkesave të vetë publikë. Po, përpunimin e Silvio Bravire të sot që kush e bërë? Kristo Pashën e përmendëm, në studion e ti e punuam. Ai, si të them, normal që është bazuar gjithë variantën e vitit 94, po vetëm thjesht ka ngjyra të reja, që të thotë ngjyra pak më ndryshe, ritëm është fut, do të thotë pak ai sound është më ndryshuar. Ndryshime ka dhe është jam vetëm unë sole, do të thotë nuk është Vjollca. Ajo pak. Ky është ndryshimi më. Ky është ndryshimi pak më i madh. Okej, dhe në momentin që u bë gati si këngë, si audio, si muzikë, ku di unë, pastaj si filloi puna për realizimin e videoprojektit? Përse përzgjodhe Urban Graphics për të realizu projektin dhe si e si bashkëpunimi me ta?
Urban Graphics mi preferoi shoku im Hajrushi, Hajrushmani. Dhe me të vërtet ishte një zgjedhje shumë e mirë me ta, me qenë se ka qenë hera parë që punoj me ta. Dhe thot, gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë tyre viteve kam punuar me një produksion, ka qenë fabrika. Dhe pastaj do të thot vetëm, ky ka qenë një, si them, një mos them një test, po thjesht ka qenë një bashkëpunim që ma preferuan, për me në Hajrushi. Dhe me të vërtet ka qenë, si them, jam da shumë të knaqën, dhe jam da vata të knaqën me mua, po dhe unë me ta. Me që bashkëpunimi ka qenë në një vend, që do të se edhe interpretimi nga ana ime, që nuk i kam lodhur shumë, do të thotë që me që në atë aspekt e përmenda, nuk i kam lodhur shumë me gjinime, me... Kështu që çdo gjë ka qenë në nivel dhe unë jam dashur shumë i kënaqur. Njerëz ata janë djem tri dhe djem shumë me si të them, me një perspektivë. Djem që kishin një përvojë të veçantë, thjesht si të them pa ku një farë them kështu neglizhence, jo e bëjmë kështu ose vetëm sa po shkelë shko, po thjesht me të vërtetë njerëz të cilët ju kanë përkushtuar kështu maksimal. Klipit. Po, vendet ku ke gjiruar? Pa, me qenë se është, ishte ideja që të plasohet bashkë në këtë kohë, bregdeti shqiptar. Reklamë matë mirë, bregdeti shqiptar nuk i ka basë kur. gjdo cep. Shë që me pak, si të me një 3 minutës, është, ja, është përmledh shumë gjera. Mendoj, ka qenë e Shëngjin. Thash që në fillim, ideja ka qenë që mos ngarkohet klipi. Thjesht publiku të kënaqet me fotot dhe me detin, plazhin, natyrën. Kjo ishte. Dhe sa ti e shfrytëzove bregdetin shqiptar për të bërë pak qef gjatë kohës së realizimit të projektit, sepse po shohim pak ngjyrë, për të vërtetë. Jo, ngjyrën e kam pak më herët. Ngjyrën e kam pak më herët. Okej, je përgatitur për klip atë. Ngjyrën e kam pak më herët, po meqense koha nuk ishte bashkë plazhit atë ditë kur xhiruam, edhe pse është diell, ka qenë një erë dhe ka qenë pak ftohtë, nuk ka qenë bashkë plazh. Shifni edhe nuk kishte askush në plazh, që Mareate ka konvenu. Po. I gjithë për vete. Kishim vende kështu të zgjedhim. Mirë ka qenë shumë. Po, pas lansimit të këngës, do të thënë kënga është lansuar me një qershor. Cili është ai feedback-u i parë? Nga shoqëria, nga më të afërmit, mirë po nga fansat, pse jo? Po, si të them, deri tani është ajo input i parë, do të thotë ka qenë shumë i mirë. I pëlqyeshme, këngë shumë e pëlqyeshme, këngë verore, këngë lehtë. Edhe ideja ka qenë ajo që të jetë këngë lehtë. Do thotë shef që e ke një strofë, refren. Nuk ka shumë e lodhur që me tekst apo me diçka. Do thotë, unë kam këngë tjera të cilët njerëzit mund ta gjejnë veten, mund të kënaqen me të kërkojnë edhe vlera më të mëdha artistike, po kjo këngë është pak më tepër verore, ritmike. Tamam për relaksim. Dhe ide, po mendoj, është pëlqyer shumë. Thjesht edhe ndëgjoj edhe nga reagimi i njerëzve rreth meje, po edhe më lart, është me të vërtetë do thotë e pëlqyeshme, e pranueshme, e kapshme. Vasha këtu. Vasha ka qenë nga produksioni, që thotë se po e zgjedhur nga ta, unë nga natyra që e kam do të thotë se një profesionist nuk i përzim as kujt, do të thotë natë përzgjedhje. Kështu që edhe kësaj radhe ishte ajo. Ishte e tyre. Spontanisht. Po nga ana tjetër, video projektin e komentuam, me sa duket, me ta nuk jam asgjë tjetër pa pyetur. Gjithë shkare të video projektit pyetam. O në isha të dalë të visarit në diçka tjetër. Kutijet, në kujtojt në ndërko. Po, jemi këtu, ti të skotë. Në isha të dalë të kun tjetër, në isha të dalë të Turk Fest, në isha të dalë të Sunqa në Skale, të festivalet të cilën ke marrë pjesë të dy vitet e fundet, që ishë përbyrë me vendet e para. Po, me që si dha, është momente, do të të ra klipi dhe do të diskutojmë për këto. Është e vërtet, do të të unë isha në festivalin e Okrit, që kishte një karakter, do të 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 internacional, ku minim pjesë shumë, do të të shumë shtete, dhe aty mora vendin e parë nga juria profesioniste. Pastaj vazhdova në festivalin Sunqen e Skale, që është njëndër për festivaleve më të mëdhaja në region. Aty do të thotë, edhe pse do të thotë, ajo që ka bën përshtypjen aty, se ishte i vetmja këngë shqip, do të thotë në gjuhën shqipe, dhe thjesht nga televotingu ishte i dyti, do të thotë se mora vendin e dytë nga votat e shikuesve.
Ajo që më kurorzoi, do të thotë 2015-ën, do të thotë në dhjetor të 2015-s, mora pjesë në festivalin Turk Vision, që është një ndër festivaleve pas Eurovisionit, është festivali më i madh me mbi 200 milion shikues. Aty isha një ishte më thotë kisha një duet me Joanna Bacon, është këngëtare nga shumë e njohur nga Shqipëria. Dhe vendosëm që këngën ta interpretojmë në gjuhën turke. Me që jo që ishte një rregull në Turk Vision, po ishte e dëshirueshme, meqense nga ato mbi 200 milion shikues, thjesht ishin më tepër turk folks. Dhe pse jo, ta kuptojnë? Pse jo, pse mos ta kuptojnë? Ishte edhe një sfidë edhe për ne, me që hera parë ishte se interpretimi ishte live, do të thotë interpretimi ishte. Si u gjendet me turqishtë? Absolutisht. E di që jam lodhur shumë gjatë provave. Do thotë lodha ka qenë shumë e madhe, me që nuk është problemi që ta mbash me në tekstin, po është problemi ta shqiptojsh, do thotë. Tekstin. Kështu që përderisa në provat e fundit gjenerale filluan të më flasin turqisht, tash mirë është puna, kështu që ja tani e kemi, po, e kemi dalë mirë. Po, edhe pse me vërtet ka qenë një sfidë, ka qenë një punë kështu e palodhshme me okay. Po bedoj... Dhe si erdhi deri tek kyçja në këtë festival? Po, me që çka të shtyu? Po, thjesht unë i përcjell këto festivale. Do të i shoh edhe si sfidë për mua festivalet, me që kemi një mungesë të festivaleve këtu tek ne, i përcjell dhe konkuroj në këto festivale. Do të festivale të mëdha, kështu që tani shpresoj që do të jem edhe në festivalin e Splitit, që do të jetë diku në muajin gusht. Thjesht to janë sfida për mua dhe dua që spaku të ketë një karakter pak më të madh se sa lokal. Dhe nuk ishte rastishme kjo që të futem, edhe pse ishte turqisht, tash do ta provoj vetveten edhe në gjuhën turke. Dhe arritëm sukses, meqense ka qenë mbrëmja gjysmëfinale dhe mbrëmja finale. Kështu që nga 53 shtete në mbrëmjen finale donëm të 8-tit me radhë, do të thotë që grumbulluam diku 187 pikë, do të thotë nga 200 vendi parë që ishte 220. Tamam si karakteri Eurovision po, me votime me. Po, do të thotë është festivali i dytë pas Eurosong, do të thotë, bën nga madhësia dhe shikueshmëria. Dhe si të duk ty raporti me të tjerët, si të pritën, shijet e tyre muzikore, shijet artistike, për muzikë artistike, për muzikë të mirë fill? Këngën dhe cilën e kemi interpretuar atje ka qenë një duet mes meje dhe Gjohanës, ka qenë një këngë ritmike, këngë thjesht, jo me elemente folku, me elemente etno. Orkestrimi ka pas disa elemente, po jo, do të thotë shumë pak finesa. Po ashtu me rëndësi, interpretimi ka qenë shumë korrekt, do të thotë nuk ka qenë me kështu, si të themin e, do trilera të zakonshëm. Po thjesht ka qenë një interpretim shumë profesionist, artistik dhe kjo u vlerësua nga ta. U vlerësua plus edhe mundi për shkak se interpretuam në gjuhën turke. Dhe si them ajo, mënyra e vlerësimit ka qenë njësoj sikur Eurosongu, 50% juria, 50% kanë qenë edhe teleshikuesit. Ne edhe për atë arsye interpretuam në gjuhën turke. Dhe ata do të thotë dy vlerësimet na dhan vendin e 8 nga 53 shtete, pra përsëris këtë, meqenëse është shumë e rëndësishme. Dhe si u pritën? Po. Por na? Si u pritën te? Shumë mirë. Shumë mirë kemi pasur bashkëqytetarët tonë që të cilët na kanë suportu tepër atje, kështu që kemi kaluar shumë. Do doja të ndalemi pak tek kjo pjesa e teksteve. Përmendë disa herë që nuk është i ngarkuar dhe është i lehtë, është i kapur. Mirë po, si të duket rinia ose artistët e ri të ditës së sotme dhe muzika e tyre? Po shifet tash, nga njëra anë është mirë që kemi këngëtar, kemi mediume dhe i plasojnë ata, i promovojnë e gjitha. Nga anë tjetër është e vërtet do të thotë që kur them këngë lehtë është, nuk është ideja do të thotë që të jetë këngë lehtë dhe thuash çka do në atë tekst. Po konteksti ku unë përmend këngën e lehtë edhe është që mos jetë teksti shumë i ngarkuar, do të thotë me si tekst. Po të ketë një mesazh mbrenda apo diçka në aspekt të kishe. Kështu që kënga e lehtë është këngë të cilat nuk ngarkohet, do të thotë ka një strofë, një refren, po nuk do të thotë që thuhet çka do në te, kupton? Thjesht e jep një mesazh,
po jep një mesaj shkurt, qartë edhe aqë, po jo edhe që ka do të thua. Sot kemi qëfar do të kemi edhe prej gjitha... Tani, ajo më varët se ju qka kujt jip një shumë, do të thot, edhe mediumet këtu e luan, janë faktorë, dhe luan rolin e tyre, me qenë se kujdo edhe qëfar do nuk du t'i pët, si them, hapsirë. Për diri sa mediumet e bëjnë këtë, atëre ne nuk mund presim diqka që mund, si them, ata të disciplinohen, ata artist që mendojnë të vazhdojnë vetën në skenë, apo diqka t'i, apo t'kryojnë. Po për... Videoklipet faktikisht ndeshe dhe dalë. Periodën e fundit përndohet edhe shumë rëndësi në videoklipe. Shihet, sa dhe gjo. Ashtë e vërtet. Shifen, përdalim, më herët sot kemi shumë produksione profesionale. Punën e bëjnë maksimalisht mënyrë shumë profesioniste. Mirë po prapë nuk ka shtajon, nëse kënga nuk ka atër spotin të bërët qysh doba. Me qëfar do dojë budget, se ke edhe spot budget. Mirë po nuk është ideja krejt aty. Kënga do tjetë e kompletuar që nga teksti, interpretimi, shumë është me nëzhi interpretimi pasaj. Edhe orkestrimi, normal. Mirë po, kur ajo, si tem, kënga si këngë, kompozimi si kompozim, është mirë i shtruar, besoj që pika tjera, ato komponente tjera, si që është orkestrimi, interpretimi, teksti dhe fundë, regjistrimi i videoklipi, ato janë veç, si them, ata vetëm e zbukurojnë më shumë. Për nga nga tjetër, dhe isha dhe një pykje e ka në kështët, pasi që Visari këndon për një periudhë të gjatë kohore. Qka me ndon për 4 në Rita Ora, Bebe Regja, Dua Lipa dhe Era Istrive që përna i zbardi fyre në atëm bëmbotës? Sa ja u dëgjën ti këngat personalisht? Ja, i ndëgjoj, në absolutisht i ndëgjoj edhe ata, i ndëgjoj shumë dhe kjo është një knajtësie jonë. Me ta ne mund bureme. Ata janë ambasador tanë do thotë kudo që janë prezentuar dhe po prezentohë. Dhe shpresoj që në tardëmën, për atë kur më pytët, thash që në fillim, dhe thotë se kemi këngëtarë të cilët janë rritë jashtë, kanë pasë kretë tjera kushte dhe sot janë këtu ku janë, po kemi edhe ata të cilët ja, për shemull, si që është Era, po... Edhe Dua Lipa, të cilët me talentin e tyre shpërthyën, dhe thotë i thyën ku fitë. Po nga nga tjetër, këto është edhe një fakt tjetër, pasi që Dua Lipa ka qenë këngëtarë dhe ka këndu në Kosovë. E registrive gjithashtot me këngët e 3, me këngët e 4 në Kosovë dhe prapë shien nga shtetasit e huaja. Dhe në të thotë kjo që produksionet shqiptare nuk kemi të mjaftushme që të shojnë talentin të ato dhe ata të tirisin. Apo thjesht nuk kemi ashtë të fuqishëm? Shife, jo rasisht e përmenë, dhe të thotë për Erën edhe për Dua Lipa. Do të thotë, këta kanë arritur, do të thotë, që t'i thejnë kufit. Me këta kushte ku kanë kryuar, do të thotë, dhe ku janë zhvilluar, do të thotë, si kanë tarë. Mendoj që ajo sfida maj madhët e ta kanë qenë, për atërshu i veqova këta dyja. Me qenë se Bebe Regja, Rita, ata janë rritur kryesisht me një medjes tjetër dhe normal, produksionet e bëjnë të vetën. Ashtë të vërtet ajo që thua që produksionet tona nëse flasim... Nuk kemi ditë i vlerësojmë. Mirë po jo, si të temë, kjo është, mendoj që du tjetë një emisioni veçanë që ka një temë shumë, do të që mund të shtjelojmë, se kanë shumë faktorë, do të që ndikojnë edhe të produksionet tanë. Dhe kemi ligjen për autorsine, për shumë gjera, të cilët edhe ta janë njëndër prej gjerave që du të ruhë, du të ruhe artistin, du të paguët artistin, dhe të i gjdo plasim në mediume në gjithë shka. Ndërsa ku pas në gjithë që performanca e Eneda dhe tarifës në Eurosong? Eneda në në qmoj si këngëtare, si artiste. Absolutisht. Mirë po, mendoj që që nga prova, do të të para se të shkot në Eurovision, me që e se dhe unë kam një përvoj si antar i delegacionit të Maqedonis në atje. Ajo kishte, si të them, kishte ajo, mos të amonim tash personalisht, po thjesht gjithë interpretimi, gjithë ajo... Ekipi. Prezentimi saj, do të të skeni, kishte disa mangësi që në fillim, do të të kënga si këngë, edhe interpretimin e gjuhën angleze. Ajo kishte paka shumë edhe pse u bë shumë e madhe, që ku shkoja e atje, që kur në dëgjua do të thot nga fansat e Eurosongut, me qenë se, si të tema jo, matësi mëj mirë i këngve janë fansat të cilët, fansat e Eurosongut, ata i apin kakje këngës edhe gjithë shkallë. Mendoj se interpretimi si interpretim, të thot, vokal, ka qenë në nivel, absolutisht, me qenë se e të shmoj e në edhe,
Mirë po, performanca e përgjithshme, duke filluar të nga kënga, nga interpretimin në gjuhën angleze, që nuk ka qenë, ka qenë i cekët. Dhe pastaj, kalojnë në pjesën e logistikës. Pjesa logistikës ku nuk bëjmë reklam sa duhet, nuk promovojmë sa duhet. Do të këngëtari, para se të shkojë në Eurosong, du t'i bën minimum në 15 deri në 20 shtete të prezentohet. Këtë marketing... Në kohë që kanë qenë vetëm ato balkanike në cilat është Po nuk është e mjaftueshme me qenë se votën e kërkojnë nga gjithë. Prandaj them, kështu që ka shumë gjëra që kanë ndikuar që ajo mos të kalon në finale. Edhe pse unë prapë mbetem nga ajo që kishte mangësi që në Start dhe që në Tiranë, jo në Jati. Nga të gjitha nga pak, thamë, se shqyësuam që edhe Bizari është gjitha ndë nga pak. Ne të shfrytëzojmë se e kemi këtu. Bizari, të faleminderit shumë për prezencën tënde sot. Faleminderit dhe gjithashtu edhe shumë suksese të tjera dhe qoftë një sezon sa më i mbar për ty. Faleminderit shumë, gjithashtu edhe për ju. Ju respektoj meqenëse jo që jeni ju dy, po thjesht shkoni bashkë në këtë emision. Faleminderit. Urime, urime. Faleminderit. Suksese të tjera. Faleminderit. Unë e ti? Ku? Ku tu? Me shka? Me shka? Pas pak. Me shka do të shohim këtu në pastaj.